Në kuadër të ditës ndërkombëtare, kundër dhunës ndaj gruas, dhjetra vajza dhe gra, janë mbledhur në sheshin Liria, këtë të hënë në Durrës. Me pankarta në duar, ato kanë bërë apel kundër këtij fenomeni negativ, që vitet e fundit është rritur ndjeshëm në shoqërinë shqiptare. Duke përsjell histori personale, ato kanë kërkuar që të ketë vëmendje të shtuar për këtë kategori. Stop dhuna në familje, ndaj grave. Gratë janë të poshtënume, burrat po i sundojnë ku munden, sa më parë, si sklavrit. Në familjen time kam pas, dhunë familje, deri sa njoftova policinë dhe e futa brenda këdajat. Po e njëjta gjë, jemi të pranishme pra si të heqet dhuna, të bëjmë një marveshje ku janë ligjet, ku është shteti. Të mehet mas në shteti, të mos presin që të kenë dhe të ndodhen vras kundër dhunës. Durrësi është një nga qytetet ku regjistrohen shifrat e larta të këtyre rasteve çdo vit, thot Bajana Çaveli, drejtuese e shoqatës Gjender, Paqe dhe Siguri në Durrës, që operon në qytetin tonë, duke shtuar se rreth gjysma e grave të dhunuara rikthehen në familje ku janë përballur me këtë fenomen. Sot hapet fushata e luftës kundra dhunës në familje dhe slogani i si vjetëm, faktikisht në Shqipëri dhe në tërë botën, është asnjë justifikim për dhunën ndaj grave. Është një nga sloganet, mund të themi, që këtu fillon kuptimi i çdo gjëje. Hapi i parë që duhet bëjmë, kur thuhet asnjë justifikim, është ideja që çdo njeri të mendoj se s'ka më dhunë, s'duhet të ketë. Atëherë, Durrësi në fakt mban një nga vendet më të vështira në tërë Shqipërinë, përsa i përket dhunës në familje. 250 kemi patur vitin e shkuar, përsa i përket dhunës e denoncuar, sepse dhuna denoncohet tek ne në shumicën e rasteve në polici, dhe jo të gjitha rastet merren në korencë me pjesën e gjykatës, ku faktikisht ka një përplasje, mund të themi, jo mund të them nga ana ligjore, por ekziston ai pjesa e famshme e ligjit që ekziston që një grua duhet marrë urdhrin e mbrojtjes për 24 orë, me cilin tashmë e ka problem dhe ne jemi pjesë mbështetjes së kësaj gjëje për të arritur që brenda 24 orëve të krijohet mundësia e dhënjes së ndihmës të gratë. Dhuna ndaj gruas mbetet një problematik pasgjidhje që ndikohet nga shumë faktorë, ndërkohë që kërkohet më shumë vëmendje nga institucionet për minimizimin e këtyre rasteve, të cilat jo rallëherë as nuk denoncohen, duke shtuar edhe në humbjen e jetëve njerëzore.